إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد فالندري متقن الله عز وجل أتو أفالندروي مبيتين ديهم ذا فولي كركويم سلوات تياتشونا محمد صلى الله عليه وسلم فاميلي ستي شكوبتتي ذا كريت مسلمان وشكان پسور پسوين ذا دوتا پسوين روغن محمد صلى الله عليه وسلم Vëllezër të dashur musliman, xhamatinë të nderuar, ne ende jemi duke folur për Nuhun alayhis salam dhe çka përfitojna prej historikut të tij. Dhe kjo është xhumoja e 61-a më radhë që flasmi për Nuhun dhe çka përfitojna prej historikut të tij. Në xhumat e kaluara e keni vërejt se Nuhu dhe e kena përmendur se si Nuhu alayhis salam është njëri i cile, pejgamber i Zotit, i cili i thiri popullin e ti në metodat më të mirat që muj keme kanë të këni njëri, në metodat më të mirat. I thirë ke haptasi, i thirë ke fshehorazi, i thirë ke kur janë vetmi në publik, me fjallet më të mira, ma ledhatueset i gjojnë ke fjallet që për mja përfitu zemrat e tyre. Nuk ishte njëri që i pasjellshëm, gjithëherë në sytë të tyre njëri, a edhe për Allahun, po edhe u dëk edhe të këta njëri i sjellshëm, asë nuk i fyke, asë nuk i shoke, krejta të mira, të mira, të mira i përdori, edhe argumente jubike, edhe nga unë a Zotit, edhe argumente që lidhen me logjikën e njerëzve, me logjikën e njerëzve, ju folke, për krim të arijen, ju folë këse si ko mundësi kjo tukë, ose djeli, hona, apo e vërini shushë Allahu, se si Allah azze vëgjel, po e sil shivin tukë, apo e vërini se si Allah azze vëgjel, po e ban me dol bimet, masi që tha tukë, dhe argumente, logike, mi ashtinje dhe logike në tyre në funcion. Mirë po, përgjigja e popullit të ti, nuk ishte pozitive, nuk ishte ajo që me thonë që me që të nuhë, Alehis Selam në prunën gjithë këtu argumente, së në mbeti neve diçka tjetër, vetëm se me të pasu, me të besu që je pejgamber i Zotit, i dërguar i Zotit, edhe me të ndjekë, nuk ke kështu. Mirë po Allah zëvëgjër, kësilloj njerëzive, kësilloj njerëzish, që ti ju sjell argumente, thike një hoshtë, thike për këtë qështë, thike për një qështë, thike të binë një shliper argumente. Nëse ko kësilloj njerëzish, që ti bjeni argumente plët, aja apet mbetet kokën ngrirë, edhe apet mbetet në kufrin mos besimin e ti, atër Allahu përksilaj njerëzish ka thonë në suratul Araf, thët, lehum kulubun, la jefkahu në biha, kësilaj njerëzish kanë zemra që me të skuptojnë, kanë zemra që me të nuk kuptojnë, edhe nga kjo ajet kuptohet se kuptimi njerit është në zemrë, nuk është ketë në kry, por kuptimi është në zemë të një lidhët. Vazhdan ajeti, thëtë, walahum a ajunun, la ju busiru në biha, edhe kësilloj njerëzish që ti bjën argumente si ku Nuhu që ka pun plët, dhe aj hale, sbindet, hale nuk mund e pasen të vërtetën, pra pas kanë zemër që me të skuptojnë, dhe pas kanë së që nuk shuhin me ata së. Edhe këna pas përmenë se ka në sy, i bjene dhe sy të zemrës, që nuk shufin, të të walëhum e dhanun, le jesmaru në biha, edhe ata kanë në vesh që me ta nuk ndëgjuin. Ti si e l'argument, ati si kur me i thonë, kënej me konveshë i shpur, ati kënej me hi, ose të runi komplet, kënej me hi, kënej me dolë. Kësi loj njerëzish, Allahu i qërtëj, foli keq për ta.
ju tha se nëse ti ju bjen njerëzve argumente, edhe sot në ditët e sotme, ka ajeti është valid, ajeti është që vlen deri në kiamet, deri në kiamet, deri para kiametit ngritet Kurani, deri qatë herë kjo ajeti vlen. Edhe sot të kësoj ditë vëreni, nëse njoni, ti i flet, i bjen argumente me butësie, me krejt, aja pet mbetet në ignorancën e ti, mbetet në mosbesimin e ti, edhe mospasimin e ti, hënes mbetet, dije se kyhen në këtë ajet, që aj ko zemër që me zemën e ti s'kupten, aj ko vesh me cilët nuk dëgjën, aj ko sëmë cilët nuk shë. Vazhdo në ajetet, i rëndon hënes ajeti, po nuk pëjbise, nuk e kina si tema tonë. Ndërsa, ata si jakëthëtën popullit, si jakëthi popullit nuhit, si jakëthi tashti nuhit, ata këken me këtë këti pare, që së marë kanë vesh, së po të gje kanë mirë, ju që fërdaf kështu po, nuk dëgjuj, qka duhet mund dëgju, edhe nuk shufi qka duhet mu po, i jakëthin nuhut ale, selam dhe i në thanë, Allah ja përmen fjallë të tyre në surët hud, ku thëtë, kalu, ja nuh, ka të gjedel të ne, fe ekther të gjithelena, o nuh, popullit u dëjtëtën tashtë. O nuh, na ke lodhë, jena lodhë me ty të i debatu ti me neve, edhe të nga kalzu neve argumente, e të nga prumë argumente të tua që ka ti poj njefë si argumente, na lodhë. Edhe sot të kësoj dite, ka njerë që kanë këtë cilësi, ti përpichesh me i folë, me i folë të te, apo le berahat se që sojë të më folë ti mu, le më rahat. Kështu i thanë edhe nuhë, edhe populli i nuhë të thanë nuhët. O nuhë, lena rahat se na ke lëllëti. Të i thonë, o besën e vesh një zëtë, o leni besimet e kota, o duhet kështu. Unë jam pejgamberi zëti, të i thonë nuhë, ale i selam, tha na ke lëllëtët. Fe tina bime te iduna in kun temin as sadiqin. Pra, pelon kështu e nuhë. Nëse ti, je i sinqertë në që këto që ka po e thu, letë, bina neve që ato që ka ti po thu. Para po thu që zotë ju dënan, me bomës me besu zotin hajtë në të vjen dënimi. Edhe zëtë kësoj dite ka njerës të til që ti i bjen, më obrë të të ju zotë i se gjëhname, Allah ka kriju gjëhname dhe ka kriju gjennet. Ajë që ka më, ka njerës, ka. Edhe zëtë, si ta këthen, zëtë pësa mos ishe ti me po gjëhnamin me sy edhe gjennetin, o nuk e dinë që si kur ta shifë shmi me sy, ta normal që kipë kishmi me besu, po Allah kalon me të spërëvu këtu, edhe thot, psa mos të këthyna i kësh për asoj botë e ty, edhe me të kalzu që qështu eshe dhe qështu hjekave, qështu ja këthej njejt, si kur populli qështu dhe sot a këthejnë, qështu ja këthëtën populli i nuhit, nuhit a.s. Nuhit thamën qka, na ke lodhë me këtu debatime që im të po me ty edhe me këtu argumente që përnë, na lodhë, atëherë letë vjen qaj dënimi që ka ti po thu. Ndërsa, e për një gjerir e taberiju në tefsirin e ti, të këfjallën e popullit të nuhit, ku i than që na ke lodhë ti neve të i debatu me neve, thët e për një gjerir se ka thonë e për një gjure iqë, njoni prej mufesirine, thët se nga kjo e kanë posur për qëllim populli i nuhit, se me i thonë nuhit, o nuh, ti je ka gënjen, ti nuk je i vërtet në këto që ka po e thu. Edhe së të kësaj dite, këta kur të thujnë ty, ti thumë omër të t'ju zëti se gjëhnami është kështu, dënimin gjëhnami është qështu. Ka që dënimi ma i letin, gjëhnam është me i moth dënonle të zjata dhe me të vlu të rrut. Kjo dënimi ma i letin e që ka veç minqa e pigambet e këllton. Tjetë mund të matë madhë. Ndërsa ti i folet i dhe të psa mëse ke po. Qëllimi ti cili është, si kur që shte qëllimi i popullit të nuhit, qëllimi me më hu, si e ka thuvish për rrenë. Edhe ty ku të imë psa e ke poa, nështë asumë të direk, je ka gënjenë. Po artët pëse a e ke po. Kështu i than edhe, pro qëlimi i tyre ishte, me thonë që ti o nuh, i dhe që je ka gënjen se këtu nuk janë aspak të vërteta. Ndërsa se a di, në tefsirin e ti, fjallën e Allahut, kur tha, ku ja përmen fjallët e tyre, ku i than o nuh, popullit i than o nuh, na lodhe me debatime dhe me këtu fjallëti, atëherë thot, nas jelë që ato që ti po thu. Sa di thot e ka për qëllim, nas jelë dënimin. Në sjellë dënimin, e në kënë të jemi në sadiqin nëse je prej të sinqertëve. Sadi, në tefsirin e ti, kush i njef tefsira, edhe e përmendët, vërtet kjo aludën se fort ahmoka kanë qenë popullin uajt. Edhe kanë qenë fort ignorant. Edhe kanë qenë fort të humbur. Fort humbur kanë qenë pse kështu, thot përshkak se
rregulli kishte me qenë, kur Nuhi mbi ato 1050 vite shkoj ke vesh të ujthirë njerëzit në besim. Edhe sahabit bili kanë thonë që deri në moshën 40 vjeqore si ka orë pejgamber lëku, e mas katë, goti jetë ati ka shu kejtë ujthirë. Të i thirë në besim, të i thirë, me butësi, me sjelje të mira, të i përpich, na thujna, me meshe me shpira, të i përpich me ishtin fe, për të mirën e popullit të ti. Asë nuk kërkëj ke pare për ti, asë nuk kërkëj ke mja pagu detet e ti pse po i thirë në besim. Jo, dhe ke vesh me ndjerë prej mos besimit, se me që atë mos besim, shkën zjanë me në gjëhenemit. Kretë këtu, Sadi, në tefsirin e ti, thët, e rrugë kështë me qenë kështu, që t'i volloj në ke lodhë, po, ati, po na bjen argumente, në asëgëse me argumente, vetëm se dishysh në ban halal, po nuk po na mbushet zemra me argumente që ka ti po na s'jil, edhe nuk po na flen zemra në argumente që ti po i s'jil, ose po mdukën si argumentime të lohatshme, ako mundësime na forcu, që të argumente, forcej, kena dushimin argumente. Kjo ndodhë në kune sotit, ti në ashtanin x personit, i sjell argumentet bëllshme për një tim, ati ju ka ngulit në kryaja dalaleti dhe humbja dhe gabimi ti, se ndryshën që se ndryshën. Ja, të ti po thupë, më lodhë, argumente po po krejtë, ja, jo, ne kam rrugën temë. Ti rrugën tonë e ki, ti e jo tja do të me kota shka, une po të bi, me urtësi, me butësi, po të sili argumentet krejtë ty, ti dëshme dhe valoj, Nëse, i e kësi nivelli, me thonë që vëlloj, dëshka argumente që kam i prune, për më duke në si të luhachme. Mos në që të hadith që kam aprune, mos në dështë a zingjiri, në hadith, zingjiri këti hadith, në është a mos në shti dëpt, në është a ti pasu fjole pejgambet, ama nuk është fjole pejgambet, zë ko shëmë. Hësë njëri thëtë ka thonë pejgamberi pa thonë heq, ka thonë Allahu pa thonë heq, so edhe shkrimbe, edhe në rjetët sociale, edhe kështu në pëllibë, ka thonë pejgamberi atë, s'janë hadithe. Por këta në soheri përmen me hadithi, e bo këtë hadith, është apo së shti vërtet. Ty nëse tjernë këtë, në regull është, ama ti heki këtë dyshimet, edhe ato shëbohotët dyshimet, që ka ti ki, ti heki ti apet këmgull, në ato kjo është në humbje. Këtë të cati, kishte me qene rrugës me osje në argumente. Ama është ahmak lëkë, edhe është ignorant me thonë diçka, bina denimin ti neve. Bina qysh me ta mu dënim, bina argumentet, forcenën argumente, e jo bina që dënim që ka ti po thu. Po, mu fesirinet kanë thonë, po pse bashkë ju drejtu bina dënimin? Kanë thonë se, fillimisht, janë ka mendojnë këta, se dënimin Nuhi, a.s. me këndur, aj. Osh kam populli të mendu që Nuhi, po ja mërë menja që aj ko dënim dur, nëse dë një alëshënë. E para dhe e dyta kanë thonë në atë kuptimin që kjo vëqë ka rënë që falloj dënimi, s'ko dënima, s'ko kur gjo. Që kom, si ka mundësi njeri ju me vdek, e pas vdekës më bohin e plohen krejt, edhe veqë me të mbeta ajo pjesa e fundit kërrizit tanë e vëgël, veqë ajo nuk prishit, nuk e hatë të uka tjera të krejt, si ka mundësi kjo me orë kua pasaj me orë një zonë, me thonë që huni, edhe me orë trupat më të të bu, e pasaj një zonë tjetër me orë shpirti ju që ka jetu në këtë dënjo, me hi ati trupit dhe me dolpi, si ka mundësi be këtë sanë me ndëllë. Si ka mundësi, kështu, Nuhi veç në ka të, e kam posë edhe këtë qëllim, veç për me fy dhe me ja demantu Nuhit, alejhi selam, ndërsa, Nuhi alejhi selam i kalëzaj, ka da të më sugotni, se këto që ka po me ndëni tashti ju, që unë javësili, veç e ka opit dënimin javësili, nuk është kështu, Allah ja për me në fjallët e ti, ku tha, kale in në me e ti kumbihilla, in shaë, wa ma antum bi mu e gjizin, jo popullimi, tha Nuhi, Allahu nëse dën a javësil, dhe jo nuk keni rrugdolje pastaj. E më një gjerirë të taberiju, kër e ka zbërty këtë qështje, në tefsirin e ti, e ka prun edhe fjallën e bëgjarë, fërit prej mu fesirinve, thëtë se, Nuhi ju drejtu popullit me këtë kuptim. Më në thasha jetin, po me kuptimin kështë, o popullim, jo që po e shpejtëni, po e lëp një mjavë shpejtu denimin. Jo, jeni ka e lëp një pejmeje, dhe po me ndoni që une, javë sjeli denimin. Nuk jam unë, aj që sjeli denim. Po aj që sjeli denim është Allahu, azzavajel. Aju është Allah, nuk jam unë. Këqë më smëndoni që unë pjavësit, ama një sem po javë thamë, tha Nuhi. Kështu kuptuat tjo, le bugja afer thëtë. Thëtë ndërsa një sem po javë thamë, po deshti zuti, e shë që s'ko hajrë kur gjo më njuve. E deshti Allahum, dënë Allahum, javë s'jel denimin, jo nuk moni me ik denimit mu, edhe kratë me i posë.
edhe më shumë se kratë nëse keni najsen, atë shpecin e rrymës, e drites me pos, se ju së mundëni me i ikë denimit nëse unë du më të apunë, nëse Zotë i dënë me apunë denimin pasaj. Amo, kini kujdes, a këton shka po e kërkani, se nuk e kam ndurë unë. Ata apet kokë ngrije, thanë, o, na, nëse je që pëthu të vërtetën, sil na dënimin, ja, ja, mës në alëllë, se në alëllë dhe me kësi fjollë, me të botë në alëllë dhe. Ndërsa, Allahu ja përmenë se si ja këthej të ashti Nuhu, alejhi selam, dhe i tha, Allah ja përmenë që atin sërë të hutët, o, ala, jenë fërukum nushi in aratu en ansah. Si shpo e shëhë, unë e thanuhi, nuk është ka ju banë dobi, këshila ime që unë po përpishna me ju këshilu për mirë, sështë ka ju banë dobi juve. Kjo ka njëherë vlen edhe përthirësat e kuhës të tunë. Ka njëherë vlen. Që ishë kështu, nëse jeti me disa njerës, ti njëherë i fletë, a i ta këthen keqë. Ti apet i fletë, a i ta më hënë. I fletë një kutë gjotë, edhe ti i fletë, a i ban hajgore me dinë, me fejë. Ti i fletë, a i ban hajgore me hadithë që ti a thu, me ajetë shka a thu. Këtu, hinë funcion edhe për këta njerës. Që nëllët lofi, nëllët biseda për ta, që nuk i folët më atyre njerësve. Edhe Nuh a.s. tha, unë e tha që shposhife, tha edhe me ju norë më këshilu, tha nuk po ju sjellë dobi, kur gjo këshila thët, in kanë Allahu ju ridu e ju gujëkum, nëse Allah s'po ju sjellë dobi, kjo ndështë Allahu po dëni juve me ju lonë dalalet në humbje. Allahu po dënë me ju lonë juve në humbje, hua rabbukum wa ilaihi turgjeun, Allahu banë që ka dënë, se ajo është zëti ju, pa do me ju lonë humbje, ajo është zëti ju, dhe ju tek ajë keni më këthy, dhe ju tek ajë keni më këthy, a e vrejt, kërejt ato këshila që adha, ato sjeljet mirat Nuhut a.s. u përpeq në atë ditë të mshetas hoptas edhe në vetëmijen publike i thirke, e i sjelqëm, e reshin kjo apet u qejke i thirke me vite, vite, 950 vite të i thirë. Kjo është e modhe, në ditë e gjysë me thirë të na dhe të dëmonë dëkimit bardha. Adin këm të neve, imonit tënë. Ndërsa 950 vite, hale i roti Nuhi a.s. dojke vëgjithë qysh më nëzirë prej rrugës gjëhnemit me qitë. Me që të aton ata heqas një, si u bendër, dhe Nuhu e po tha, si shdu këta këshilat e mjes, po ju bujnë dobi. Nështë ka po Allahu të kjo, po do mjëlon ajnë humbje. Kështu që unë ma shumë spëllu dhe me juve, tha, ajtë do në mjëllon humbje, dine nisen që ju kini me vdek, tek qa i zëtë kini më këthy të që për cilë unë po flasë. Mirë po, një pytje është kështu. Si pas ka mundësi, ose si të kuptohet, fjala e udhëzimit kësojna, kur Nuh i tha, Allahu po dëj ka mjëllon humbje, së pas në që ka mjë bo onë më juve. Si të kuptohet që kje fjale Nuhit, për këto, inshallah, këm posë planë me full, por minutat më shkëtën, se këm posë dështesa për dëshkoqe, ndërsa këto se si më kuptu kje fjole nuhët, a ko mund si më kuptu mirë, ko mund si pej dikujt më kuptu keq, atër këto e themin gjumon ashme me lene Allahut Azzevajel. Elus Allahun Azzevajel të na falë të na mshirën. Elus Allahun Azzevajel në gjennet më nuhun dhe pejgamberet të tjerë të na bashkën. E kulu kauli i hadha, astagfirullahe li ve lekum festagfiruhu, innehu hul gafurur rahim.